Të ndëruar shikues, në vazhdim dje kim blokun e lajmove të ditës. Ambasadori i BE-s në Kosovë, Thomas Sundzion, ka thënë se Kosova duhet të shtojë përpjekjet për reforma, sidomos para përgatitjes së raportit të ardhshëm vjetor nga vendet e Bashkimit Evropian për Kosovën. Ai në një postim në X, ku ka njoftuar se ka zhvilluar një takim me ministrin e drejtësisë, Albulena Haxhiu, ka thënë se sundimi i ligjit është një fushë shumë e rëndësishme për rrugën e Kosovës në integrimin evropian. Është biseduar me ministrën e drejtësisë Albulena Haxhiu, bashkëpunimi i Kosovës me BE-n në fushën e sundimit të ligjit, një fushë kyçe në rrugën e Kosovës drejt BE-s. Theksoi nevojën që Kosova të shtojë përpjekjet e saj për reforma, veçanërisht në dritën e përgatitjes së raportit të ardhshëm vjetor, ka shkruar ai. Presidenti i vendit Vjosa Osmani ka takuar në SHBA guvernatorin e Teksasit Greg Abbott. Me të kanë diskutuar për thellimin e bashkëpunimit në fushën e tregtisë dhe fushave të tjera me interes të përbashkët të dyja vendeve. Kënaqësi që takova guvernatorin e Teksasit Greg Abbott, me të cilin diskutuan për thellimin e bashkëpunimit në fushën e tregtisë, investimeve të jashtme, bujqësisë, teknologjisë informative, arsimit dhe fushave të tjera me interes të përbashkët. Teksasi është bërë shtëpi e dytë për bashkëdhëtarët tanë nga Kosova, duke ju ofruar perspektivë, kushte për jetë cilësore dhe biznes produktiv. E falenderoj guvernatorin për vendimin që ma dorëzoi sot nëpërmjet të cilit nderohet dhe shënohet 17 shkurti. Dita pavarësisë sonë në Teksas thuhet në këtë njoftim. Kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti ka bërë homazhe tek lapidari i fshatit Saradan të Istogut në 25 vjetorin e masakrës. Si dhe vendosi lule të freskëta tek lapidari dëshmorëve Demush Mavraj, Ipish Mavraj dhe Beki Mavraj, teksa nderoi të gjithë dëshmorët e martirët të rënë për lirinë e Kosovës. Kurti foli për masakrën e para 25 vjetëve, kur forcat ushtarake policore paramilitare serbe i kishin ndarë 18 burra, 16 shqiptar dhe 2 egjiptian dhe i kishin pushkatuar ata. Kemi dëshmitar të gjallë. Dëshmitari gjallë është Naim Elshani, i cili edhe ka identifikuar njërin prej atyre, mbi 30 ushtar, policë paramilitar që kanë vrarë e ekzekutuar me inicialet EPIK-B, por do të thotë që vetëm një është në arrest prej mbi 30 cosh, u shpre kryeministri Kurti. Prokuroria Speciale e Kosovës ka intervistuar zëvendës ministrin e mjedisit, planifikimit hapsinor dhe infrastrukturës, Hysen Durmishi në cilësinë të dyshuarit për nënshkrimin e kontratave për rrugën Prishtin-Podujev. Pas përfundimit të intervistës, e cila zgjati rreth 2 orë, Durmishi ka deklaruar se bëhet fjalë për një kallëzim penal që e ka bërë një operator ekonomik, i cili është ankuar në kohën e nënshkrimit të kontratave. Tutje Durmishi ka cilësuar si të pabaza vendimet e organit shqyrtues të prokurorimit për këtë çështje. Bëhet fjalë për një kallëzim penal që e ka bërë një operator ekonomik ankues në kohën kur janë nënshkruar këto kontrata, e cila është totalisht e pabazuar, ka vendime edhe të OSHP-s për këtë çështje dhe dokumentet të cilat janë publike dhe që dëshmojnë pastërtinë tonë në gjithë këtë proces. Në mbledhjen e qeverisë të mbajtur sot është miratuar projekt ligji për bankat, i cili synon rregullimin e aktivitetit bankar dhe financiar të bankave në Kosovë në funksion të nxitjes së një sistemi sa më të qëndrueshëm financiar. Po ashtu përmes këtij projekt ligji rregullohen kriteret për themelimin dhe licencimin e bankave, organizimin dhe menaxhimin e shëndosh të tyre, mbikëqyrjen, rimëkëmbjen, përmbylljen dhe likuidimin e tyre. Ministri i Financave, Punës dhe Transfereve, Kuran Murati, tha se ky projekt ligj përcakton masat përmirësuese dhe gjobat administrative që lidhen me procesin e rimëkëmbjes, përmbylljes dhe likuidimit të bankave dhe degave të bankave të huaja. Ministria e Punëve të Brendshme njofton të gjithë qytetarët se nga data 10 maj 2024 do të fillojë procesin konvertimit të patent shoferit të lëshuar nga struktura jo legale serbe në patent shofer të Republikës së Kosovës dhe do të zgjas deri me 9 gusht 2024. Të gjithë qytetarët që posedojnë patent shofer të lëshuar nga strukturat jo legale serbe mund të aplikojnë për patent shofer zyrtar të Republikës së Kosovës përmes aplikimit në formular elektronik në webfaqe patentshoferonline.rks.gov.net apo dhe fizikisht në qendrën për pajisje me dokumente në të gjitha komunat e Kosovës. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia ka thënë se investimet në ÇKUK në spitalet të përgjithshme po kryhen me intensitet të shtuar dhe se investimet po bëhen edhe në shërbime të reja.